Një aktor aq lartpamës që dëshiron të arrijë role të arrira sa më shumë, kur publikut i lumturohet zemra nga shfaqja që sjell ai aq pranë tyre. Një artist me shpirt artisti, arti i të cilit flet me të ndërsjelltë njësoj si ajo fortësia e kuptimit se cila anë është depërtimi i mendjes së ndriçimit, por edhe i çiltërsisë së vetvetes së tij, rolet aq të vërteta janë njësoj, por se publiku i përjeton dita ditës. Qan e qesh, po ashtu si po e luan ai aktori përballë teje. Përjeton çdo situatë, çdo cep, fluturon një jetë që jeton çdo minutë. Intuita e angazhimet nga mëngjesi në mbrëmje janë dhe ndodhen aty që ti i sheh dhe emocionohesh njësoj. Aty qëndron e bukura, te roli e emocioni i situatës që luan aty në teatër. Shfaqja të ndryshon, të jep pamjen e shpirtin e atij që po të sheh përballë teje.